Mesazhet e muajit Ramazan, e konkretisht agjërimit në të janë të shumta dhe të lloj-llojshme, të fushave të ndryshme. Ka mesazhe edukative, ka mesazhe të besimit, ka mesazhe të dispozitave dhe të fushave tjera që janë të shumta. Prej mesazheve edukative është edhe ai që agjërimi e mëson agjëruesin të përvetësojë vese të mira dhe t'i largojë jo të mirat. Shembull konkret, i dërguari i Allahut alayhi salatu wassalam na tregon se Allahu po thotë se agjërimi është për mua dhe unë shpërblej për të. Pastaj si arsyetim ose si shpjegim i kësaj, Allahu thotë se ai largohet prej ushqimit, largohet prej epsheve të tij për mua. Sikur Allahu i lartësuar don të përçojë mesazh te agjëruesi se ti përderisa je në gjendje o agjërues të largohesh nga epshet të cilat ose dëshirat ose qejfet të cilat janë hallall të lejuara. Lejo, largohesh nga ushqimi i cili është hallall i lejuar. Pse e ke të vështirë të largohesh nga ushqimet haram? Ose pse e ke vështirë të largohesh nga qejfet dhe epshet haram? E përderisa agjëruesi e përfiton këtë ves që të largohet nga gjërat të cilat Allahu i lartësuar po i thotë me u largu, edhe nëse janë të lejuara, atëherë e ka shumë të lehtë të largohet nga gjërat e ndaluara. Pra me, me merre këtë mesazh, merre këtë ves, o agjërues dhe jeto me të deri në vdekje.